Pa marveshje me lidhjen demokratike të Kosovës, kreu i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti ka kërkuar nga kreu i kuvendit Glauku Njufca që të thirë kryesinë e kuvendit. Kurti ka kërkuar që kryesia të caktojë më datë 3 shkurt seancën për votimin e qeverisë, ndonse sipas afatit kushtetues ai ka kohë deri më 4 shkurt. I nominuari për zëvendës kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Haki Abazi thotë se posti i kryeparlamentarit është i pakthyeshëm. Ai thotë se po bëjmë përpjekje për të arritur koalicionin me LDK-n. Ne kemi thënë drejt për së drejti që do të shfrytëzojmë të gjitha mundësitë deri në çastin e fundit të mandatit kushtetues që të arrihet marrëveshja me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe kjo mbetet e pandryshuar deri në momentin kur nuk ekziston si mundësi. Kurti ka takuar gjatë ditës ndarës minoritetit serbe dhe jo serbe, apetitet e të cilave janë shtuar për më shumë se nga një ministri. Kërkesa jonë ka qenë prej fillimit që ne ta kemi një përfaqësim ku komunitetet kanë mundësi me qenë më aktive në vendimarrje, sidomos komuniteti egjiptian ka kërkuar prej fillimit që ta ketë një fuqi më të madhe politike, sidomos në qeverisje. Kërkesa ka qenë prej fillimit që të drejtojë ministri. Është me ndru një standard që ka qenë që 20 vite. Kurti në bisedime me LDK-n ishin marrë vesh që të zvoglojnë në 12 numrin e ministrive. Me këtë rast në bazë të kushtetutës, dy ministri u takojnë komuniteteve, njëra komunitetit serb dhe tjetra komuniteteve të tjera. Në rast të shtimit të numrit të ministrive, atëherë edhe një ministri u takon komuniteteve. Ndërkohë të martën ishte takimi i fundit ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët edhe në praninë e ndërkombëtarëve nuk arritën të pajtohen për koalicion qeveritar. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.